Kojeni shok, mirë sërët në Gamecast TV, unë jam Etsi, sot pëllujmë Battlefield 4, jena për momentin online. Opa, oshtu bombardu me njere, a jem bas me e nërdan. Mi smo u dari. Krejtë rësi shtu folë qëtu. Ka në shaj helikopter. A si ti ta si zola? Aaaa! Shkojaj! Ja futi tank! Tank ja ka futi, shpluf! Shkojm te bëj, e, a do me ndajte cëti aty jo? Aj se qëtash djen helikopteri, bët. Qa ty? Po shkojn e te dëj, ta bëj një kruk, ta këshyri a kod, dukon mi jabar shpirtin. Njove që mora. A, një e ki për bol, a e tu luftu me to, a? Dy e ki për bol. Ta shvi ka dole unë, ha, ha, ha. A, të në onion, të në onion. U zdi që ka kjo kështu, njeri ko ka. Ej, ku shkove? Ku shkove? Më zgabu mu qëtenka. Ajde. Qaj tenk veç më së në vjen, të shkoj posht. Kuku. Headshota. Tu i heksi ka sraveca. Mera me veti se s'kom energi. Ah, ale sto ta mora. Uha! Ko ka kon lazëm? Për një granat. Ka thonë kush përdo me ma... Jep një granat, unë zdi që është mdull që ky. Për para. A, qam tu të mërë burë. Po mërë thash më dullë tenka. A, ka gjenë tenka? Kuo? Kuo sës? Aha. Ama grabite. Tu arzola u konë kërë eksplodove. Oooo, I see the chopper. I see the chopper. Pesho helikopteri një shola së mërë dikush. Hajde. Pum, qunë hava, edita. Edita që, që nëllë ku është e në kulmë. Bravo, dikush e heki. E dita se e në të mënë tumë që aty. A ta marë tenken, mëre hajtë për marë tenken. Edhe une me tenk dalë, qash, duftoj pak. Doja, sështë kërkush. Bëjnë e kanë neutralizu. Apo ninë? Bëjë është i neutralizum të gjitha njësit dhe qkojnë të bëjë. Une jëmë të shku, nuk pesho, jëmë me Night Vision, një pesho veç. Asi e kom pa. Që se kapi? Hajde tash, rrëjë se minat ki. O, o, që është morë vla? Po, mira. Që është po flëtërojnë e. Ej, a... Që që një të hypë, një të hypë nëllë. Shko ma për para, o se hypë nëllë.
Ai tait. Hypi shkallave nalta, din që është ai si krën. A. Një ta e kam bas. Që 2000 a 3 ko kan. I eksplodova. Pe marim edhe që të baz. Tenken se kan. Sa ka ma kap headshot që ata. Po dhe. A di që ka ju bona e. Dikush o ka i shkon, ajo ka i shkon el. Njuni o ka i shkon. Qa të bomre. Oh. A e heke. Që edhe i tank. Edhe unë jëm... Edhe unë jëm keq, po... Ka dale në ashtë ta mundë me pështu si tash. Ruj, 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 se t'mini rati! Ta heka. Hade me mu, hec. Hec shpejt se s'kom edhe 50 e kom energjin. A hine? Vesh ta qenjo në havashtu. Doke që është të që ka bot mërë vla këtu. A ka din gjo dikur që ka bot, a jo. Se tash fryje. Sa të e ka, haaa. Ta shkëshyrim na, mës është me aeroplana, se me diqka. Këtë bazat i kena marrë na. A përshet diko na? Qytenka, qytenka atje. Oooo. Kapi, pim basit më kapi. Pesha unë e ka është. E pash unë e ka është tenka. Na kapi më bas. O, shuj se këtu më hek qaj me tenk. A e mora? Aaaa, merë dikush më basë më heki.